rastësisht në rrugë të takova. Një goditje në zemër e mora, një goditje në plagën e vjetër, si u ba fati dikujt tjetër. Kish marrë mali shumë e pa zanin me tani, nimi herë kam pyt vetën ku je moj dashni. Jo, nuk munde rrugën ta vazhdoj, ti largohu, unë këtu do të qëndroj. Jo, nuk munde, trupi po më vdes, ti jeto se për mu s'ka shpres. Rastësisht në rrugë të takova, një goditje në zemër e mora, një goditje në plagën e vjetër, si u am fati dikujt tjetër. Kish marrë mali shumë e pa zanin me tani, një mi herë kam pyt vetën ku je moj dashni. Jo, nuk munde rrugën ta vazhdoj, ti largohu, unë këtu do të qëndroj. Jo, nuk munde trupi po më vdes, ti jeto se për mu s'ka shpres. Ti jeto se për mu s'ka shpres. Mirë mbrëma dhe mirë së erdhët në emisionin e radhës në Kosovë Show, në emër të atyre që e bojnë këtë emision, sponsorëve tonë Thima Construction, Golden Eagle, Visa.com, Golden Imperial, Italterm, BLV, e shumë të tjerë. E hapë mirë dhe këtë notë të sondme. Po hapë mirë notë të këti emisioni si kur para gati 4 viteve. Kërë kemi hapë emisionin para 4 viteve, ka qenë një mësafir një mikë imi, edhe në këtë mbyllë dhe kësoj sezonë është po i njeti. Ja ka nisë me Kongë, ka kalu në politikë, po Kongës e kanalë, e sondë e kemi këtu të ftuar ju politikanin, po mikun tim, do të kitje Labinot Tahiri Labi. Hajde Labi! Nuk thash politikan se për mu je mik. Andirë shumë. Edhe politikan normal që je, amo ma shumë je mik i jami. Apo del të rena ka rejthi edhe të grondi. Ta ku mbo pijen gati, mi mbrëma dhe mirë se na erdhe. E një mirë. Ma nga të pak më ishë më afru se të kom po më bani. Afro më pak ma nga të, afro më pak ma nga të se që të më nëzët është. Gëzuar. Pandirit. Gëzuar. Mos e peke se s'kem mo. A dhe të tapim këtë aldal dhe në fund. Okej. Okay. Mirë më më lab. A të kujtuat emisioni parë kërë këna hop, që format e emisioni të ikon të temë, Sofie. Zakonisht e njësi me meqë kështonë. Ma ndëj, tani vjen dreqë i biri këtu, pëtën ti. Ka qenë emisioni mirë. Nëse nuk gaboj, ka qenë në aktorja shpresa, ha? Aja, nështë ta i dyte. Jo, u konë, ti e ka mësafiri parë edhe u konë Kreshnik Avdiu. E, Kreshnik Ibrahimi. I deqanët që jeton tash në Gjermani. Amo ti e ki po sifte këtë format edhe ka shku mirë, komën e marë e ki. Apo, ha? Edhe dorën. Amo komën e ki kështu perfekt e ki njësë marë dhe marë komën e shku. Të gona kështu, qysh për shkon i Labinot Tahiri? Se kemi po që
Je shumë aktiv, edhe në rrjetet sociale, edhe me aktivitet humanitar, edhe me politik, edhe ka shtëpia, po thonë, kogja aktiv je. Tashti, bëna një farë përshkrimi kështu. Po, ka shtëpia... A da përta këpucë qëto, se jetë mundu me bu diçka me shto? Jo, aty në ka herë kur menoj plakat, shkojnë t'i prek ose të spit po, ose nëj farmindili. Po, e kanë. Edhe onë përshë ato e kam t'u menu, shka me folë. E me ta hek që ato? Shka prek tani? Koqitna. E kam dhurat prej nanës grus. E gëzofsht pe vjerës? Po, për një me a? Për qef, ma kam dhurat dhe këta ma kam blej shuk. Ju rrit njera nanës grus, vjerës. Farim derit. Ashtë të vërtet që jam aktiv ka shpia, se mos me kona aktiv ka shpia, se me mukona dhe për ty dhe për të tjere të aktiv. Shtë vërtet. Kështu që nuk ku mungën energjia për me jesë për para, për me punu, për me që punë në vend, që jem dalë asë një herë dhe man mend të i prej fillimit, kur kena fillu. Shtë vërtet. Dhe deri tash, po tani pse ne së takohemi, jam më shumë aktiv në rjetët sociale, Facebook, Instagram, mundohem, po mënoj më shumë me krijuën një farë vullnetit e tritë, sikur e fjallë që i bjenë, hajtë se bëhet mirë, hajtë se bëhet mirë. Realisht është bëhet mirë, po në është da për dikën si pritët. Po do të shpejt. Në që i bëhet mirë dhe bëhet mirë. Punë të mira vinë nga dal-dal. Ashtë, ashtë. Unë në me ingura ju të rritë, ju përgjigjë në halëve të tyre, studentave, si do mos shumë gjarë. Pa në mërë ta. A ke gabu që e hinë politikë? A ke gabu që e hinë politikë? Jo, mërë që të qysh me gabu. A ndjenë si gabim, ose si, a ke bo mirë që e hinë politikë? Kom bo mirë, se ka nevoj shemëll dikush i ri që së mundët me mërë një kur zhërë, në mujë me aqe luftë. Dikush shemëll për këty në vajzave me veshë komtare që po duke ka zbukur. E sante, ka nevoj për me i dëgju dikush, ose filam deputeti, e ka mundësi që ata i dëgjojnë, vetëm kur është kohë e zgjedhjeve, do më thonë 4 vjetë si dëgjojnë kush, kështë që unë jam online, ndërshëta njëna prej tyre ka komuniku për nej halë, nëse këto jo, dikush po, shemë, sigurisht, edhe unë ju kam përgjithë si deputet, por jo si politikan, se cilësoj vetën si politikan, se termin politikan është dalavergji, kush unë së mujë më kam dalavergji, apsurës. A je politikan ti? Po, anë e ashtu më shkruun politikë, se të politikanës jam. Lobja, rajnë të në politikë, ta që mere me politikë, shto 24 orë që e kanë të vetë me mëzeje? Termin politikanë, shka të më thonë, kaqë. Mira, rajnë të ata, që ki do së të në njojë, ishe aty në kuvend dhe ishe... Po, mërë që rajnë që s'ka, po... Kështu në mos? Dihen. 50%, 30% e aty në 70%? Ka herë e kalujnë 70%. Kogja, anë nuk janë shumë. Jo shumë, janë. Ka një vogël, nuk janë shumë. Jo shumë, se me mojt ato që thujnë 90% fushat, premtimin, po me realizu, ndryshe kishë me qenë vendi, jonë. Thua. Po thua neve qytetarëve që jemë kështu si gjonja, adin nga njëherë në përdolin nga pak, po thua, në qatë kohën e fushatës, që atë 2-3 javët, në bojnë jetën film, kena me bo ato, kena me bo këto, kena me shku, kështu në honë kena me shku. Mu më ka ndodhë për para me votu dikan, filan deputetin ose kryetarin e komunës. Po. Shemë në këtë rast, kom pas rastë me votuën Agim Alijën dy herë, jo, në fakt, një herë edhe Bajru Gjemajnin. Okej. Po vetën e kam votu vetëm kua kërke... Po, një edhe 4 tjerë. Koalicioni, po, qashtu. Po, shka më thane, dhe më mi sënët. Na, kërre nuk hje mo, ta shkohën e fundit pëmdogot edhe dole pjakërës. Edhe një farë deklerate. Po, i kom dalë dhe kom dalë, kështu me lojë zemrës. Edhe për këtarit degës të akërës Frejzaj. Krejt. His nuk hje mo aty. Mo a bo nëj dalaverë, nëse afshkeli një avë dherën në shvi. Për në me a? Po, në ashtë anaj me dyu me merë këta që po e thamë për të keqë, unë jam person që punoj drejtë. A të kam bo ta keqë si kilon pëthua? A ta i kam bo keqë vetës? Po. Shë mu jo asë njëherë. Une nuk jam një pëjtyjnë që shtinë punë hala, teze, qikat migjës, motrën, dajen. A për mërë bërë. A ke shtinë punë e ikonë? Përveç ministrë? Unë s'kam drejtë mi shti. Po, unë kam sugjeruar... Ki drejt me përpozu? Ka shti, po edhe tjerë. Edhe nuk i pësu nga i PDK, LDK, akërë. Kënë punë, lo? No. Unë në thjeshtë, thash kam dëshirë mi dhe dhonë kurajo, që ka ditë mira, po duhet dal nga dal. A do mërzu qeverin, Lab? Se po mdoke në të tiko, është po thonë që Labi mundet mërzu, bashkë me do të potet tjerë që jenë të panvarën, se të paknosin, ose jenë jashtë grupë parlamentare. Qërë, prej kësaj fjallës, do më thonë, kuvend, shkruhemi, mungën ose nuk mungën lista sërbe edhe fjalla rëzimi qeverisë. Po. Që dy vjetë lo, s'ni tjetër sa një një. Je nuk një në politikë. Ja, pëjtë mërzu me që. Që ashtë, dyshysh është.
Unë e rëzoj vetëm nëse punohet keq. E ho të punu mirë? Fort mirë. Po thua? Po, është i vetëm i kryeministër që i ka vu taksë Serbijës, 100% bashkë me atë aliat e koalicionit. Dikush e mbron të ndërkombëtarëve, dikush jo, po është e mirë për arsye se tani u bë faktor kryesor Kosova. Po thonë, po shkon Makaroni, Merkeli, po Merkeli, e ajë tjetë e tjetë, po e presin i kryeministit Kosovës, nivelli më atë lashtë qytetror, për arsye me bindë me hes taksën. Dhe nëse veç e ka vendosë që shembull taksa me shku në kompenzim me njohjen e Serbisë ndaj Kosovës, kjo është për mua admirim dhe është respekt i madh, dhe më shembull s'u bë kur deputet nuk u mjet marak. Po thu vota jote s'ka më qenë kundër qeverisë, nëse nëse lipet mocion për zemë qeverisë. Po të kisha Po të kisha informacionet sakta. Po, jo, po në qovë se vjen që vjen guvend mocioni, edhe ti, a je pro a kundër? Jo, kundër jëmë. Kundër Murzu? Kundër. Okej. Okay. Në Ramush Haradinën, i vjen era shtetë Kosovës, okay. Pas pavarësisë, kur ka ndohë pavarësia, okay. Më thonë tash, mo, 10 vites s'ka pas në e farë jehu në Kosova. E dyta u bo ushtria, apo? Kjartë. Ligi për Prishtinën, po. Tash, ligi për pagat, Aja gjësësi, edhe puna liberalizimit, nuk o të lëshu për. A do të bëhat më lapë që këtë liberalizim? Nuk ka liberalizim ditëve. Ua nuk ka liberalizim ditëve. Që shpe s'ka? S'ka, vre vlasë, s'ka, se nuk varët për neve këto. Varë për Ramushit Santë i thëtë poplit qërë, qështë është dhe? Më varë për thacit thëtë i keni vizat orime. Më kam për ati tjetë e ditë, Në thonë këta... A ti mërësare kanë dojtë ta orime vizat? Po kanë thonë, po të gjëna me thonë, se është kesë me thonë, se për vizat vendos Beja, e kjo. Beja çashtë. Finlanda ka qenë pro liberalizim vizave, tash e ka kusht prej Bashkimit Evropian që nuk ka mundësi me qenë pozitiv për liberalizim vizave të Kosovës. Do të thonë na kena mos sjell çdo rreth mollore që më lajm zeka on ja 4-5 vjet çu shtu. Nuk e di. Po nëse veç vazhdon, unë sugjeroj popullatën se pishtatorët do të më shkrep diçka, do të më çun kohë, krejt. Sa me vona, protesta? Me marr nonën, babën, që dhe nonë mëre, ato në tonat kështu. Familjarë, njerë du të munis për vetës. A përdo më bo mirë po, a jeti qaj që i ki votuar në kreminisin, prezidentin, deputet, du më që në kam për vetës. Nëse jene 5 vetë anë protest, bo në vetë, vazhdo në tak, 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 po është interes i popullatës, nuk është interes partijak. Kuj nga mi adresuat protest në BES-a? Po, pikrisht BES. Nësë ndonës në 7 orë. Okej. Hadë një e kina mojnë një janar. Po. Dole a veçun si deputet. Po. Nuk e jemi, s'ke politike. Se liberalizimi vizave i përfshin tërë qytetarët e Kosovës. Qytetarët e Kosovës. E qartë. Edhe i bjen që kanë 500 veta. Po. Para ambasadave presin 1000-1500 veta. Hipokrizi den den çyk. Teni ambasad. Teni ambasad. Nuk jem kundër Evropës as kundër ambasadave, po nëse është Evropa që ne jemi shumë serioz, edhe dojmë diçka, sigurisht që kanë me përshpejtuar për diçka po thua. Po, patjetër. E jo na më shtrin kohë këtu. Mirë, më shkruaj apo ti s'ke lidhje me politikë. Po çka po do më të boti? A do më ta vjedh parën që i xhep? A do korrupsion, a do më fitu tendera për ditë më me fitu me dash. A mundesh po thua? Qysh smoj vëllai. A fitojnë ti lab ka herë kështu? Nuk më më përgjigj këtu. Nuk mundesh po. Ja, smoj më përgjigj sot takon që 2 vjet jam aty. Disa punë janë të këqija, disa të mira. Ka deputet që duhet më punu, ka politikan që duhet më punu. Unë veç një sen se du. Nuk më konservil para ndërkombëtarëve. Se po thu, ka ka pak kështu si vetë. Ka, jo ka pak po shumë. Apo a? Po, neve në fund fundit. Na ka një mua Amerika, Evropa, ke Gjermania, nona jonë që e dojna fort, se kera këzgjën shqiptar atje. Lufta u bo këto, na kanë ndihur, na kanë ndihur gjatë luftës, po shpirtërat shqiptar janë vëron luftë. Është vërtet. Po kuta, ata me armatim na kanë ndihur. Gjaku i derdhë. Gjatë që muina më jau këtu në armën, ata armatim ose më shpërblyj në far forme, Ama nuk mujna më konë unë për vetës, edhe ka shumë të djerë që s'mujnë më konë shumë servila. Ata e dinë kush janë servila. Ata? Ndërkombëtarët? Po, ndërkombëtarët. Ata duhet me punu edhe me njerët që janë të fjallës, zojat, që janë parlament, edhe besa më smeru një sen. Në të ardhmen, vetë që të da bëj, dhe da publikoj, vajzat apo zonjat që kandidojnë për deputetin parlament, gjithësysh mi votu shumica e shqiptare që janë këtë tokë. Pse lab? Për arsye se në shumë raste ato janë më burrnesha. Femrat në parlament. Po, femrat në parlament e mojnë fjalë më shumë se sa ne burrat atë. Mo pra. Ta garantoj mi jetë. Po thu femrat po, në po, kuvendin e Kosovës më burrnesha. Po vendi po. A ke po vendi që kam nalt? Po. Unë kam shkuar aty vetëm me shiku, edhe për shkakun këtyn e 3 vetë, 3 jam më shpjeguar ngjarjen. Aha. Parlament
vajzat, po ne, zonjat, zonjushat që janë parlament. Deputete. Deputete, e meritojnë më shumë se ne burrat për kënë votën e qytetarëve. Nuk i lëkundim fjalët ato. Sa të fryjnë era, sa qelë sytë. Te kom njërë kjo punë? Po jo, po ti e njëri që mundesh me hlumë të uvetë edhe një shumicën e deputetëve. Unë s'ka më thonë. Ko ka, që s'ka shpema në dhëmë kësi jo bili me shpeli mandat, a ki me morë pjesë prapë në zgjedhje? Unë menej që du të me morë pjesë. Pse du të me morë pjesë? I ke po dhe në gjari, se kanë morë parasysh një katon me 4-5.000 banorë. Rruga është rru në pej Titës. Po. Kone Titës. Që 19 vjetë janë në Kosovë, Liria janë në Kosovë. Që 8 vjetë ju kam përëmtuën që kam më kryja. Kam më kry rruga. Që ka kry kërkush. Unë i kam rraha në fradi këtër. I kam rraha, kam kërë këshyri, studentat, nxonësat, pleçt, të dalë në rrugë magistrale, për mi hypë autobusës, se autobusat nuk kanë shku. Nuk kanë shku. Nuk kanë shku. Absolut, as njerë. E që akum bo, e ki pas që akum bo. Po që është të kry, dhe të më kry. Kryministri dekoroj me një qmim. Më sarën edhe njerë, vajzat edhe zënjushat edhe zonjët, pëmëraj, parlament, kush kandidat, kandidat më si këshën e partin, qitë një votën. E manë mend qeverisat, që ka do me thonë, 2000-tës dere 2000, kur dhe kohë e zhjedhve parlamentare. A e majtë mend qitë fjallë, vajza më janë dhonë votat, Po thonë, burat leni anash pak. Mu shumë duhet kjo si reklam, sepse din edhe deputetet dhe kryeministri e presidenti e ketë ju këtu, që në përmëramet e mija, qysh kur kam fillu, kam pas më shumë vajza fanse, se sa djemë. Kështu që nuk e kamur këto farë punë e reklamush, edhe nëse sfitoj deputetet, edhe nëse smarë pjesë në parlament, unë familjen të eme këmë sugjeru që pej kohës që këmë hinë parlament, mi votu zonjët. Kaqë. Që? Mirë, qëmimin që e morën, këndo zonat që jo e adha labit, jo ashtu, jo përshkak të votës, më smërdu qeverin, jo mandet dule ndëshkrime, këngtaj të lavas në adim tonë që ti të lavas kënën, po edhe me kënu është edhe jo muzikë, nuk ka ne farë problemi, është mirë me ditë krejtë zhondrët. Po mirë, ata që të dojnë të lavan në ta shtinë në funksion rokin që ka që ndikur shumë aktiv, ha? Sigurisht. Masë e kom fshiju në rokin në Kosovë? Jo. Jo. Kanë fshisë ata që janë paragjikus. Për më thonë mu që kënën talava, du të mishyrë rajt. Po, kongë mërë s'kirën e dhe rajt kongë. Jo, po rajt latë, dhe rëtë qyshë unë, pa mërë, këta zëtë një të ditë që është termi talava ndërshëta muzika. Baba e më ka kënën Shqipni, me fitnet e rezën, e bikëndojën, e krejt, e veteran një ansamblit kastriotët, motrët e mija, 95-ën Kosovara këndon ka marrë vend dhe para, ku s'kina mujtë me korruptu jurin, tjetër zhëndër, nuk e rokë. Bile, kërja kom njës me knu, unë e maj një gitarë këtu, kom knu... Halo, kiti gitarë. Halo. Unë e kom knu... Të paska zvoglu pak? Arë këtu, se zvoglot kjo. Të paska hini, të e lo, të e lo shpesh. Unë jëmë rritë dhe po të doke që zvoglu gitarë. Dhe shë me thonë... Të motrat të festivali? Jo, dhe shë me thonë që kom ba muzika arë këtu, se zbavitse, me gitarë, kom pas klopë të gata në atë kohë. Në Medalja ishte me ven, edhe unë menoj që do të edhe të tjerëve mi u dhonë atyre që përveç interesit familjar, edhe atyre që jo, e pëzotin një loj pasurije, me ndjerës, ja u këthejmë populatës, menoj që kanë më shpërbly gjatjetës. Ky është e një shpërblim gjigant për muhe, pe një njeriu general i luftës, një kryeministës që ka vanë vlezër për këtë tokë, e një kryeministër që kemi pëjtë me shumë qef. Kemë dosh me e porë në punë. Me shumë rrasë e ka dëshmu që është punëtor. Kërë më ka thonë që me mdo mirë njohë, ju më habitë. Dhe më shumë i lumë tërë që ka shkru për humanitetin e ti. Edhe si pat qenë atë... Për kontributin, për vlerë... Jo, për këpohë dhe për mundën e liberazimit, vizave, që të dishka. Që ju më për pasaporta, që të dishka, po. Edhe jo për këngëtarë. Po këtu ata dasha kest, më falë në thoi, zë dasha mirët. E mirët për Kosovën, që kanë bo shumë për Kosovën. Ate, dhe me këmi vetaj, kur që s'ka bo për Kosovën. Asë një shëqerë se ka bon Kosovës. Shkruin gjona tila, edhe vazhdojnë me shkru. Po nuk jam tip që unë baj hapa në hapa, unë vishër para. Kanë herë bosh edhe nërvëz, kur ka kësi komende, kur ka lojme, kur ka kësi... Kanë herë dhe komentuzëve i shkruin, kanë herë dhe i thu hajde takuat mirë dhe... Unë jam me fat, e zonja Gjara që ka shkruar në atë ditë,
edhe shku pozitiv për tokë, kërë pat një farë telashe, para 2 vjetë, ka qëllu femën, të shkon marshull, kësha shku ndryshe. Po qëllu i femën, i shku vasim i shku nanës të. E respektova të mëhatë. E kjartë? Edhe, qashtu e lash madhës... Ka njerë dhe me komentus, ka njerë replikon kështu? Po, bre vlas, tash qëre, ke që të shka jeni. Po. Edhe për mu kishim me thonë, po edhe për të tjerë që jenë në parlament. Shemëll, ajtë se këta zëtnit dhëtojnë se i kanë vizat, kanë pasaportët diplomatike, e kanë letë me dojnë. Thanë që i ki dy pasaportë, a kanë jetë du një farë, kësë një farë. Po, jo për më thëjshin mu ki Austriakë, ki Gjermane, që ka më visë Kineza, Rosa. Pasaportët? Po, po, absolut. Qyre, këto problemë se këto ti dinë zanë në mamirë, shmisë se dinë vetë ti. Po, po ti dinë ka pak. Po, po, limrimina, disa. Më guptanë. Po, one, atë e kom dërzuën. Unë s'kom në shkama jem, e djata. Pasta e majta s'kan shkel kur mon në aeroport më jypë. A më ke bo në aeroport në erë, që 7 mujë? Jo. Kor heq? As mbrëmës të kam bo? Qashtë, as grumë. Grumë po? Grumë që shqiptari, shqiptari, grumë. Jem parlament, jo, ko. As fmi, as nona, as boba. Për shfarë? Jem deputet, këm dosh me dhonë përgjithsi. Kaq. Dhe më thonë, ka qenë një farë shaje nëtë proteste. Për të zëgë të pasaporta dhe pilon, që nuk falë të ki hu parat me këtë punë. Nëse unë jam informum, nëse nuk nëse e kam të kjartë këtë punë, të ki hu për shumë bromi jashtë. Shumë parë, për e minë që kom pasë bromi. Dhe më thonë, është një farë goditje për veti. Shumë goditje marë. A për të nëherë i ki hu parat, a vishë hajtë se të ki ti nëherë pasaporta, apëtën? Qërë ka pasë edhe njerë që kanë shumë me zemë, ka thonë, po ti e bodalë, që shi e, po të kërkur stadinë. Ta është me prit kush në edin, dëmjeshari është gjallë hala, po si është Kosovë e shlirune. Ushtë të vërtit. Apo vëtën, dikush ka bo një hapë. Ushtë të vërtit. Pra ndaj nësë du të më njësë për jasoj, hej, mos e stadin, kina një zotë që nga ka kriju. Ushtë të vërtit. A jedin, ta është në e këmë thonë 100.000 herë. Ti shakon kinesë, i kësha bo këtë gjithë dhe në kinë. Po. Po këshë që jam këtu i këmë bosë në Kosovë. Ti pe venin tem. Po, tek e fundit, tek e fundit ka njeri, ka djali ri ose vajzëre që kur s'ka shkel në Evropë, pa ndërsh asë shqivni. Shumë ka. E unë e këmë, jo që këmë shqitit botën, po ma ka mënsu faktore shqitarë, publiku edhe profesioni që nga përbot, edhe unë e ka morë pjesë nga për mira mramje. Sigurisht. Për të oceanet, nga për Evropë. Që i bjenë edhe mësë më shku zbot kja meti. A më unë jam i revoltun shumë dhe kom protestu në mënyrën temë, si deputet, për që ata që më kam votu, që ma jëmë betu nuk dalë jashtë. Solidarizim me ta. Pa tjetër. Pas ta jelëshove dhe mjekrën pak. Po. Edhe plok të do mi rejt desat bot liberizimi vizau. Edhe, a lo si hjeke? Jo, nuk i hjeka. I kam shkurtu pak. Tu pas ka thëj pak? Ma nesh. Mujna me ly. Po. Ma vonë, po. E pas ka avyt pak? Që thonë një ditë lajme, thonë e kishtë hek labi mjekë, nuk e mbanë premtimin. Deputet nuk mbanë premtimin. Po, nuk e mbanë. Go, go. Pa dhonë asë një premtimune. Po. A po kuptanë, se thjeshtë ato e këmë bo din liberalizim. Po. Me djetë disa, po. Që më nërë më nëqit keq, kur jena mirë. Ata e kanë mbanë, do më thonë bjekë që unë e gjuj gurin që ti ata mas gurit. Ta është pe mjekërës, ta është 170 kjera i këmë pasë. Si këmë pasë 170 kjera, ata mulli, të morë me 170 kjera. Sa kjera i ki pasë, burë? Ua, vishë një biciklete i këmë pasë, një jetën të. Ka që ma shumë s'këmë pasë. S'ke pasë. E, në falë që të më të pytë, i tjera ka, apo të bje më rru, a vishë mjekrë në gilon? Po mënoj, po të se... Masë edhe këtu... Ka di kësajde... Ka interesim prej disa gazetarëve që kanë nevoj për klikime dhe... Mirën është të mytysin, këtë rast për tamë përmirë. Jo, kam dhe të me të pytë, a për të bje më rrua, s'për të bje më rrua, dhe më thonë, ti vishë më thonë, po jo. Jo, s'muj me full. E jo, ha? Ja, ja, s'muj se. Ani shkrut, dhe më thonë, të na, thashtë se me një mision, disa rast të më fali vojza, bohët lajmë për lesh. Po. Dhe më thonë, nuk mirën me listën sërbe që zhjenë këvend, 6 muj. Në rrugën atje në gatun, me ato atje me shkullën, me këto. Po, shemë me pos në i mërë në kryet të a unë, e mirën me qatë mërë, 3 mujt ditë. Vesh për klikime. Pani, ka njerëz dhe vlo që i shdojnë, qërë kë, qërë kë, qërë kë. Të më thonë, është para gjykim kjo situatë njëtë. A të pëngojnë e herë që të në punë dhe njësë të para gjykimit, dhe së lojmet, dhe së të farë, godë ka njerë janë dhe goditje, se ka njerë njështë edhe keqë kur ka shumë kështu shkrimi, po që kjo risku i qenë në publik ka njerë? A dy shush, unë e ponej, sikur kur nuk ka pos media. Kena pos veç Radio Televizion e Prishtinës të udhëhecur nga Jugoslavia. Këtu në herë. Që ashtu punojnë që atë farë në djenje, që shka nga baba e të jemi ati tjetërit. Instagrami, Facebook e këto e bojnë vetë, njerëzit kanë nevoj. Ka njerëz që më kanë thonë, më falë, kom pasë mendim keq për tyje, pe sotit jam tjetër njerë jenë me tyje. Ko ke djale mirë? Po, jo djale mirë, po që shkom thonë, ka dalë që ashtu. Masë pojmë i thonë zezës e bardhë. A ka më të kushtu që kja që jetë qëtu i drejtë për drejtë? Po ajo të më kushtu vazhdimisht. A vëzë të kushtu? Po, tani u bëjshë në Marak, disa prej konktarë me besa u këzeshë që
Lavinot Tahiri përfundoi karrierën. Po çu është karriera valla? Këngëtarët. Po, çu unë citoj albumin mbas 5 vjetë, se si bonash bajat njerëzve valla, po. Me ditë me punu unë, ko këto vit hajt diopi, po. Edhe me humanizëm ka herë mujna me tepru, pse? Se njerëzit thojnë, imagjinove në Kosovë po ndodh se kjo edhe po krijohet ndjenjë negative, domethënë s'ka kur gjën Kosovë. Kan në Kosovë shumë gjëra të mira. Po tash ka raste familjare që mundohemi me bozive. Sa i përket të kënga, të muzikës. E vona se albumin e fundit Boomerang e dini vet po ngon tanahon. Po. Bile. Mfalni, Sonieriu ma ban tag edhe për mja shpërndo ofrnimi persona presin. Mi shpërndo. Qas që kam pas dëshi edhe më kanë shuar, kam koment, më mi publiku që e kena prit zonin tën, e na ke mungue shumë sen. Kolegë tu kanë herë thëshin që Labi e pat karriera Labit. Shkoj. Do thëshin ka lujt. Po po. Do thëshin s'ka lujt, do. Po e vërtetë. Ka me lujt edhe pak, do thëshin jo miro. Çfarë? Një fa gjelozije ka herë. Të që tu mësafir që ekipi shë që jam matrisë anë. Unë menoj që kanë aftësi këta me daluën ato të lojtën me ato që im ledhë për një orë 200 euro me pështu dikanë. Së të vërtet. A? Së të vërtet. Njeri lojtën së unë im ledhë 200 euro. Së të vërtet. A? Ose deputeti sot së unë im ledhë 10 euro në parlament. Unë im ledhë. Im ledhë. Qa ko këtu të keqe? Do të rëkiti për qëtë punë që e ban Labi dhe Mësaroni është puna ma lëshme dhe ma mundimshme në botë që një njëri mund me bo me pos punë me porët huja. Që të rrë diqka? Shumë, se jo pak. Në përgjësi gjithë zakënshme. Po jam me fatë tani e kam fundacionin atë të figurën që dëgjo. Po. I ka që shvetimi paratë, po. Veq ja që i fakturën. Trak, erdhën, shpe, që, po, turit nera, falenderit. Po, ke kontribu për filan rastin, filan rastin. Këtë figurojë. A kine rast së tash që jetë umbon me ta? Rasti fundit, nësë zgaboj... Vajza që është operu në shko? Po, aje, vajza, po. Është që 15 vite nuk ka ecur. Aha. Tash ka filluën. Ka fillu me ecë? Po, ka fillu, po anaj me... Paterica dhe aha. Me atë farë shetojnë e soj kolisë. Anaj karocë? Karocë, po. Karocë. Edhe jam shumë i lumtur për atë rast që kanë kontribuar njerëzit, se aty u bë mrekulli. Edhe për ditë më shkruan ai, thotë jam mirë, të avancu, të pas sukses. Edhe urojë që ditë tash pa patërica, të ecë. E tash ti ku ka më mirë se me pas shumë që si njerëz që bojnë mirë për ditë, ndoshta ka njerëz që bojnë mirë. Shumë po tham. Ka çika, po çika është. Mënyrat e veta. Po nuk pajtona me njerëz me pas parën në shtëpi, mi rujt, të mos më çu për në rast. Po thosë. Edhe na shojnë parë na për xhamia, dikush që na për kisha, dikush që na kon pa lidhje. Është mirë me menu se momentit që je që një njerëzore edhe ki gjak dhe si me thonë lëkur, eshna, jo, do të me dicin herë dhe kur pa ja pas në smundje pa mundëna. E larqof më nga prek, po kur të nga prekin i kujtojmë rastet që s'ju kena një mu. Edhe bosh pishman për jetën. Nuk vim parët mirujt të rshi. A ki parë lapë kështu? Po kam parë, po i kam... A e runë? Jo shumë. Jo shumë. Shka banë, që shqitë të në labë? Qëpar jetë e banë? Mi pa gujë. Sa hargjani ditë normale, vla? Pej ja, ta dhe i mblomje, jo kështë të tua, vla? Pej janore dhe i tash, mirizoj si ato punë e deleve në rshelën e qilë shëmi në këti dherë. Vla? Në gjek, po. Të hongën në mrezë. Ja s'ka pasu që është atë mujë. A hargjan, vla? Po, po. A hargjan ti? Jo, mo, nuk hargjani si për para, më hargju. A i hargjani që në rëndë ditë, për shambull? Po, ndodhë. Po. Ndodhë? Po. A mund shmetu me 5 rëndë ditë? Mund shmetu. Mund shmetu, vla? Po, unë e mujë metu, shambull, për vete, se unë se pi as alkoholin, as duhanin, po, kjerri më hërgjën se kam më thime të lartë. Aje pin duhanin. E aje pin krejt, aje ma mërë. Aje pin duhanin. Edhe të pitë shtrejt kështu. Mirë, a galon politiken edhe qështjen tonë kështu. Unë tash në folja si politikanë. Shumë bukur. Kremi te muzika, që aty ku ti ke shkelqy prej që ja ke njës. Leje që atoj se për takpus. E pas këtë vjerë se për takpus e kshalon. Po më dhimet. Aje du mu. Kremi te muzika. Kalëzëm drejt. Ama më mirë. Qërë, s'ka posë atëherë, si par portale që bukëshyru me nësëllë muë. S'ka posë, kërë i këna bojnë një emision. Kujtoj se këna posë njëherë, do a ke posë morë, as di që shke emisionë. Po, a ke posë në e morë vlonë krytë, po. Ashtë po morë këna posë, ashtë këtë ashtë si qëndë sharët që janë. Po, të më lajkë, si. Të i krej me kralën të shpesh. A më më në të ka një nëzdi, lapë që konë, njënën onë i shpesh, njënën onë me rollë. Edhe me penjë që i lëtë shmitë, borë për më më i shpesh. Po, zakonisht femnat me flukë gata, ka njekë ma shumë. I kreshin. Je, du të thënia, o bëshin, që atu i në komë mazarmi jikë.
Që ato zë hekshin heq. Më të ke nona, më të të duhe. Do të kiti për nonën e Lapit, edhe për nonën temë, edhe për nonën temë, normalisht. Kthejme të muzika. Hajde. Nuk të këmë thonë kësë zotë një Lapë eksist, të këmë thonë së në kam... Djebre së djebre, lasë. Unë kam se më të thirë që shtë rrasë gjithë. A pëtin? Së të këmë në emision si zotë, si deputet, si këmëktarë, po... Bravo. Si cili ka profesionin e vetë. Si mishë vjetër. Po, ti mërësh me thirë një arkitekt që ka ndërtu shumë, për dikush se nje, e ke thirë si arkitekt. Sigurisht. Lapi për informot, kur imkon, unë maturën, në matur tem ka këndu, qërë para me ndëm. Ka ishe si fëmijë. Si gjonja, thuj, ka ishe. Kur atë krymë romja. Ka ishe si gjonja, të thonë, bre, të marrëvë zoti, bre. A ma mirë në bromje, a në parlament, të regonat drejt. Ma mirë është në bromje. Ma mirë në bromje, po, bre, valoj, bromje, isha me një dorësëm. Po. Zoti hajre bof, dollë, midisallës, dhe ishe, deputetit, të knunë këtë midisallës. Po, më kishë morë malë e lo, pa i donë shëzër me dijek, që është kam qefënë, po. Parlamento, e kom publiku në Instagram. Shkon seans, parlamentare, përplasesh, gjuhesh, shahesh me njerës, del, ndosëm shkon lo. Ajo, këtë në regullë, bojnë debatë. Po. Më në vishë kur ka nëjë votim, që me rëndësi. Shtjep kush kur gjion. Po, ja, absolut, kur rëhisë. Gështë që të kalëzaj. Këtë është në regullë, parlament, po. Se po këtej me betë të dhe. Dikush e merë fjallin që ka të drejt 3 herë ka 10 minuta. Po. Më valoj, këmë thonë, veti këmë thonë, pilar deputetit, jo. Thonë, gëllo, shumë bre përmdo këtë që i të full 30 minuta. A di që me knu 30 minuta së ngën kush, po. Në ngën kush. E le më me full. O, magare. Ja, ja, ja. Para, jo, e thash kështu, figurativisht. Se onë parlamentore së merë kur gjo. E merë nëjë fjallin, ha, nëjë replik, ndosëm atmosfera mirë. Qifti mirë, ku dirësht të ashtin zara për nëjë nxep, që, ama bahalal, a ka gjoma në zetë, për qëfar ku vendim, ku pas për neve. Shkon ndosëm. Ti e di që i kënë edhe papare? Jo e di, po në di mas mirë që ti kënën shumë papare. Shumë. Bili, është ndër pak e nëtoa që sahar e thirë, me këtë ma qëfë ka morë papare se me pare, se u mësu që ashtu, u pjek. Tu ka pjek, vlo. I në ko bashkë një dosëm, para dy jave. A da së mërë të shumë familje mëllë dhe bakshish i malë ke. A di shka ka bo? Veq e ka të bu kretë bakshish i një ka qitë qiftit, nusës dhe dhondrejt. A ta meritojnë. Se meritojnë? S'kanë shku në Turki milion parët dhe i kanë lënë Kosovë. Pak labinotit, pak restoranit, pak kamarjerav. Po. Pak shumë duhen është lirë. Shumë duhen është lirë, vlo. Që ajo është lirë, vlo. Parët 80 milion, vlo. Këtu, ha? Në grupe qartë i prunë parët të, na molle me shku... Në ndalinë, në shumë. Në me dojnë me elefant, po. Me citë në Instagram, kështë e për bëj jetën... Shpithojnë në anglisht se po folën këtë anglisht. Sin filma. Që shpithojnë? Po qëllë, po kështë e adhe kështë. Qëllë është njeri, e hargjërën dhe 5.000, 10.000 euro, ku me ditë, sa? Edhe kur të vinë të shpia, me kredi jetojnë, vlo. Po. Kërsh. Vlo, ti lej pare të, s'kena nevoj. Kur, nuk im kanë në... Aj, ku lo është zakonisht, Lab? Une? Po. Ban një lona. Jo, po mëne. E kam su humorin. E kam su humorin, pra me ndo. A e kone e në përkësi Antalija, Turkija, Brazile, Tajlande, ati një farë Balesh, ka ishë një farë ishujt Maldive, faqin... E kisha fjallin përdashma, për hirtë parë djetën temi, më konë në Antali para 3 vjetë. Po. Edhe musë së më ka pëlqyjë, dhe. Se i shumë tani po izolesh me vara të tjene, që me po. Unë e preferoj Ulqinin shumë, që atë i për i Vëzlijës kam shku. Po. Që atë i shkoj, do më thonë, edhe kam, do më thonë, ja kom po hajrin Ulqinis shumë se ke këndu. Në karierë muzikës, po që ashtë, dhe vazhdoj, mja po hajrin. Kësi farvene, më kësi, po. Më vamsh me që, na vetë shqiptarët i afirmujmë atë vendë, kurse na kena plët, na i shpikëm. Na të i shkelën, dhe thonë, kur gjë kërpit. Po, është të vërtet. E te po, kërkush më svullë për Sarandët, për kësa milën e, a këtë dyoja vinë të hujt i vizitojnë ato. Drejt që i biri. Mirë, du më të nalë pak që të fartë me se, ama një mikrofon djemë se, sa ma shumë me full me Lapin, është, ama një që të një Lab! A më shtime kënua? Në prit, a ko këndarë të mirë në Kosovë? Po. Po. A ko shumë të mirë? Ko shumë të mirë. Kush është maj mirë për ty? Për kohën që është tash... Këndarë që ka të deportu. Që janë këtu, tëndë. Tëndë. Okej. Që kanë deportu masin në Vllazaliu të Danit. Të më thonë... Vete s'pe fusë. Unët atë të fusë. Në basë ati në atë që për thamë tani, ma nuk ka mujtë në popullore, kërkush me dëpërtu. Nuk i di pse. Po ndoshta i ka zonë kohë e që ty në rjetëve. Ta është pëmonohen një zhandër tjetër që të diskofollu i zimë për diskotekash, e di që nuk ju pëlqenë, nuk ju thëtë shpirti
nuk e plan. Nuk e duajnë fort ato, po koha është të punon me modern ose një pasos kohë. Po këngëtari i mirë që preferojnë dojnë 7% e popullsisë është Meda. Unë më ndaj se është këngëtari i mirë, po e dojnë. Ai ka hite, këngëti ka hite. Tash njerëzit shumë më thon kënën mirë, kënën mirë. Ai pak rëndsi ka. Ai shumë pak. Në moment që Mustafa do të thonë ai kënën mirë. Po, ai kënën mirë. Edhe tjerë për rritrivi për flasë. Ku ndush ti? Ti ku ndush? Ku e shet ti që është këngëtari mirë? Po, por këta që i kam buka 30 vjetë karrierë, mos s'kam shka flasë. Edhe këta 30? Po... Buroku. Okej. Okay. Buroku i formës. Po, po. Këngëtari mirë. Me përshëndes Burokun me gjithë nonë, se i kam me qëtë mirë. Se po kjo është që shma... Unë edhe ty të këmë përshëndet... Unë edhe ty të këmë përshëndet gjithë mund këtë sorën, po lofi për ty, labin edhe... krejt familjen, dhe më thonë, po mu ma morin për të kecën, e kam një frakime tukit, edhe unë si ky. Ka dhe tjerë, po... Qka do me na knu për të lindë, qka stashti? Ashtë dhe valëm bëty që i Ferizajt, por i mirë populore. A ditë që ishën bashkë, bravo, aja e shumë. Dhe që për valonin, non shë se e të prova, a dhe mos t'i bëhatë të më qefi, a mu për me kënë këtari mirë. Që këtë ty të rrinë mas mirë ti? Rrinë aty ku knohet. Po dhe? Në parlament i kemë do të vogël, ato ja, përta ata, shumë ata që kam zonë së dushë. Ata nuk shien. Së të karona e me këtë në parlament? Jo, alo. Përveç himnit, do këtë njerë himnit e këtë në. Ja, alo, se këmë. A jo, a? Ja. Së po këtë në atë parlament, mi mbjeta këtë deputet e mi këtë në atë me të regjë. Së kanë djenja për muzikët, a? Po thua, a kanë ata në ndjenjë, labë? Kanë, kanë. Për çka? Diçka kanë, për disa, jo ketë, po thamë se janë lodhë për muzikës, atë janë lodhë për politikës. Kur vjen pushimi veror, çfarë kam ndjenja me pushu. Më relaksu. Bukur. Çfarë po na kënon për fillim? Për shembull. Orkestër? Po. Okej. Okay. Që është fshon të mërmenë që ka për herë të parë. A të lëpën e gemëllë që të? Me veti. Ti më bën të vuaj, ti më bën që të bisonte, gotën do t'a thej, për hir të bukuris tonde, kujti pas kënë gjallë, kusht t'a fali bukurin, thuaj veç një fjallë, nga zemra i shma mërzin. Gërshe të bisu Kusht e fali ka që të bukur Mendje ma gëllujt A më thuj një fjall Qa do që të jet Ta dë gjojat zë të mbëll Bukuri që vren Ti më bën të vuaj Ti më bën që të bisonde Po të ndo të thej Për hir të bukuri sole Kënë gjallë, kusht të fali bukurin Thuaj vesh një fjallë, nga se vëna i që ma mërzin Kujti pas kënë gjallë, kusht të fali bukurin Thuaj vesh një fjallë, nga se vëna i që ma mërzin Ti më bën të vuaj, ti më bën që të pisonte Gotën do të thej Për hir bukuris, asaj vajze. Jem kesh Se ti s'më ke thirë, s'më thu mirë më gjes, as natën e mirë Një dyshim Zemrë ma trishtoj, mos qof ti vërtet, se nuk di qka të baj Jam keq, se ti s'më ke thirë, s'më thu mirë më gjes, as natën e mirë Një dyshim,
Zemër ma trishtoj, mos shof ti vërtet, se nuk di qka të baj. Ti, pëdashni, pëdashni, me pas ke putur. Ti, zemrat që t'ka dasht, e ke bat paljumtur. Shpresat mi ke vra. Falderit. Atë bjene e me kënu kush kështë në dhumë me flajt, para si me flajt, i e menusën tonë edhe para si me flajt, u li bashkët të kënan, për shaman. Nja 2-3 balada, dikur ja fut me kënu pak ma nalt, jo balada na i nara, nara na i sen që shiki ti këtë tuat, po ku knohet mas i shkoj shpio burë nesër, kemi më moqu me menuën, shka kemi paguën. Ku ku? A ka ardhë keci për rrishme? A e ardhë bërlogu? A ka ardhë bërlogu, a ka ardhë... Harë si me shku me ble? Arata e kredi se hargjën, në smirë në me hargjëme. A ki kredit shumë lab? Kam kredit. Po a? Kam një 70 mjero. 70 mjero? Pa. Pse ka që shumë la? Pa mirë, ku shka ta ka të merë kredi? Po. A i i regot me la këtu obligimet të shpis që jenë? I edhe të shpis këtu? Kret, kret, po. Ushqim me ketë se ta tim prone këtu toksa tua, se te i pagunë dhe toksa tua? Po. Në më thonë regullisht? Shumë, po, për 2005. Shumë? Dheri ta është gati 250 mjera. I ki pagu toksa. Që e vlo? E me ato toksa që i vërisit në një, më hëndë rrugë? I keni dëshmit, shëqërë zotit që janë dëshmit. Janë dëshmit? Se në këshin shkatru shvirtin, bre. Thua? O, vlo, këto mi u qitë dreza, ju duke që ju qitë gurë njerëzve. O, një thamë, nuk kam nevoj kur gjëme i në politikë, ata shkujmë për tatime. Po që u fukbi ki tatimet? Shka me shkujmë, dolin shkujmë t'i shka tjetër. Tjeshtë hypë se t'vrava, shgjypë se t'vrava. Dhe që ka ku më po, tash me knatësi edhe me busqeshje, ju këthej komentet njerëzve, se si njeroj. Po. Ja u këthej keve komentet, nimi, nimi. Nimi i këthej, a i këthejnë vetë, a i kina ja dëmën kështu. Vitë dora, ta ki po që i thojnë ka njerë me dreshkrim, si jam fort ofër, ta shma mirë e më përmisuën, po unë jam, se do më thonë shkrim jam, ashtë po. Si ka njerë thojnë, a ti shkrim në i kështu i këto shkrim se ti, unë i shkrim me zamër, do. Do më thonë edhe komentuzja o këthejnë ti vetë, se kina ja dëmën që i thu këthej au në bozë, ata që ka qojnë. Ja, ja, adminim unë me gabu, me shkru palidhën e se në më prish me qatë njeri. Po, se leja është. Po, është të vërtet. Po, kërësisht një live, e ke po e që asë të trekë. Po. Një live. Kër një që në live, të ishin, ha, kë dollë, u bonë si kësë që i përë. Kër një një mas me e dëroma... Live? Rë që që të ke live. Aha. Së pëtojmë për ato, a, kërëminisë të ti e malë, a? Ti e malë. E labi kë që kë një live kë? Po, e që tash, në që tash, në fakt, me shpi i grohe drejt, lo. Drejt? Rak. E në s'pilon kërkëm për para. Aha. Që jam rrugë zotit, jam rrugë drejt. Po me në që i baj ketë qytetarit dhe Kosovës, dhe trojër tona, atëherë kam përgjësi, lo, do të me lëshu rrugë. Do të rokiti për labin. Falemderit Lab që ishe me neve në këtë pjesë, po shkojme pak marketing dhe themi prap me Labin me një atmosferë këtë tjetër se Labin kam në kallë pak sonë nëse nuk e lomë. Na me shku se është funi sezonës dhe do të me shku me atmosferë. Bili Bili, është edhe kua Dasma dhe Ahenger dhe Mbromi Rinorës që po vlon Kosova, diaspora vesh nga ka orë tash gati, të mirë bëjanë të diaspora për Lab. Ha? Janë shumë të shëjtë. A kemi bëha Darken si vjetë? Prap? Pa tjetër. Marketing këthemi me Darken e Frizojt, pas pak. Shumë gabova, po zemra foli vet. Prinate që takova, sa shumë kam si klet. Qaste që ti mi fale, më bënd të fluturoj. Pak lumë duri shumë timpje, ajo në më shkatoj. Që tjetër s'kërkoj. Bëje Zot, a bëje Zot, edhe
tërës kërkon. Se që ti mi fale, më bënd të fluturoj. Pak lunduri shumë dimpje, ajo në të shkatoj. Bëje Zot, a bëje Zot, edhe një herë të takoj. Të më po një për qafim, që tjetërës kërkoj. Bëje Zot, a bëje Zot, edhe me po një për qafim, gjë tjetërës kërkon. Bravo! Bravo! Savona! Hala, qa për doket? Kong me të këtu dikush tjetër? Kam përjetu për të mirë shumë herë. Po? Se ka ndodhë në e herë gjatë fillimit karierës, kërë e kam kënuk në i kong, në i kongtarës për përmeni, së më ka fol me vite. Aha. Së ka do ku me ditë... Po, që shkë? Po, mi kënon kong të mirë. Po? Realisht, kush ti këndon kong të ditë që ato janë hite. Dhe më thonë është mirë. Po, e pas ka një zotë, të më rekullushëm kjo vajzë. Bravo. Urimi. Falenderit, Lab, për këtë vlerësim. Savona, falenderit shumë, të këndohë zemra. Lobi. Po. Cilin kongë do në tonën kështu që, kur ta kënojsh për një merë, i ti, mrena ose dikush, që e këtë dashtë të që e dënë halo fort? Unë e baladat i du shumë. E di? Baladat më shumë. Shemëll, sa më ka marrë malin më të parë, kom kënu gjithë me shpirt. Shtë vërtet? Po, kom kënu trastarët danit, zdo më thonë vishtë mjetë, dysi që më deshtën, temën, kongë e imja, ka shumë. Shtë vërtet? A kemi mëndu në herë me lonë kretë muzikën? Se ka pas në moment të ronë që nështë nuk i një mirë, se kjo punat që e banë ti, mi undimu të tjerëve, kanë herë është një farë, ti merë ka pak ndjenjat. Shiko, une e kam thonë që shemë politikë normalisht dhëtë me lonë muzikën edhe pse unë jetoj pësaj. Po. Por kur filluan gjërët më vështërsohen, sidomos tash që kam ndërzu pasaportë dhe më tuthje, u desh pak ma shumë angazhim. Po. Po une menoj që akceptan popullata, deri sa nuk i kam ato pozicionet që zbanë në hishme kënu. Shemë me ndodhë minister ose kryetar komunë ose kryeministër president. Më ndodhë që atëherë e lopë, më ndodhë dhe më herët. Okej. Shemull, që kam fatë me më rridi atëherë, atëherë jam në shërbetojë më lopë. A ka gjosa lapë me konë të ardhë më në krymë ministrë, ose a ki ambicje o lopë për krymë ministrë? Së puna ambicje, së puna ambicje, o puna që kërë ti kishë, kërë ta kishë tavolinë në ndorë, ti e rëtlonë që shdo. E dhona tavolinë, të popullatë e se drejtojë sikur për familinë temë, s'ko da ndryshin të tjera. A ki halot që tavolinë ndorë? Ja, halot se ka. Halot se ki, ja? Po, jam i ri edhe ka njerë që pretendojnë shumë e qenë kryeministër e president, apo si më bo kurë, kanë vdekë, si më bo kurë. Kjo punë se ka me tri, kjo punë e ka me të vëtu popli. Popli të të tri, po ne se, po të ka thonë, si ka atë ashtë të tilë, po ma vonën, asë si bo atë fjallë, ose kryetarë komunë, du të më bo kryetarë i Ferizajt, për arsye që se që është përnohet 19 vjetë që s'kini përnu, edhe që është dhëtë me përnu. A ki me qëmë përthun këtu zjetë ashtë me kandidat për kujtarët frejzojt? Do me thonë të në kokën tim janë 2 gjëra me pikpytje të thellë. Ha? Edhe 2 vjetë janë zgjedhët komunale. Po?
Që në rrasë unë bom, i bje që 4 vjetë shkënajën, më. Po, shumë. Pak e shumë, unë dëmtona, nësë, a përmërë, dëmtona shumë. 700 roda të mundës në pas. Atëherë unë e baj si sakrifisë për veti, nëse dojnë popullata, vla. Nëse dojnë më zgjedhë muë, ditë në mirë, atëherë, po. Pas kam punë të mirë, nuk ka nevojë mua ankua, ki po në shqiptartë, ankuhemi, qka bojmë? Votojmë sët, 4 vjetë ankuhemi, e shajmë. A petë bëtojmë njësoj? Po, edhe a petë bëtojmë njësoj? Po, s'me thamë të kryetare, po në tarmë në shemë, ku e di që farë pozicionë kam? E ndoshta, në atë ku i bjenë që unë dhëtë me lanë, zikën, jo me lanë, shtë se ka deputet në përdashme, e ke po, kënën Shpenda Ahmeti, kënën... Po, a mo, ata s'morin... Dikës tjetër, kësi musafirë që janë. Ata s'morin pare, po. Qysh kanë zoni? Po. Ata s'morin pare. Morin pare, po s'morin pare, nejse. Po dhe? Nuk morin në aty? Morin marë pare për shkak profesionit që ka. Po, sigurisht. Që kjo është desenza, qka... A ki me shku më nëjë partit tjetër se jemi ka funi me intervjisit me ty? Vetëm mas... Ta partit s'kimo? Vetëm, jo, i pavarjem. I pavarjem. Vetëm mas... Mas Ramushit? Kësaj legislaturët, do më thonë, përfundon kjo mandat... Derin... Kjo përfundon kjo mandat, ta nuk e di kushoj, jo, Mas Ramushit. A, më ndovas të mas... Je, qofse... Masit kryt, që më pomënaj që kjo... Që kjo mandat që je deputet. Mandit, shohë me e bojnë. E këshu jurë i burë, se është e vështirë. Hala, është të herët. Jo që është të herët, po është e vështirë, se... Që e këtu njerëzit nuk menojnë se... Vraporne, punane, munosh, edhe... Në fund më të bomë, të dëshpru, do të me menu pak, edhe i masmori familjat nuk të shë, nuk të shë që je i lumëtër, je i mirë, apo këpëtan. Së unë ju thamë, ka shemë edhe bashkërët, edhe familje, nana, baba, thënë, këqëri jetën tonë, punë tonë, se ka pos njës matë maj, se ti e matë fëqishëm që ka ngo, po i di ka e ka hongër, apo këpëtan qysh? E ka të vetën. Po nuk dorëzohën anën në far aspekti, po kur ta shësë që për një me së pëdojnë diçka më mirë, atëherë në regula, dhe në vlogë vazhdoj me mikrofon që i thoa që aty. Oh, mas mirë dhe që thoa ki, a mo? Ose kërkush më sëmë dashtis, dalë me një gitarë në qytet, di miro, ka një erë në ditë më i mimara, dhe qysh. Me gjallë... Nuk i frikojnë a jetës, kur heq, sepse kam pas vështërsi gjatë jetës, e di shka a jetë. I ke kalu? I kam kalu, dhe vazhdoj me mikrofon. A ka fillu për ty sezona e... Ka fillu veç, dasmat, mbromet... Shumë. Ka fillu, shumë. A je aktiv si gjithë në përdasme, në përmbrami, në për... Si vjetë jam më shumë se vitin e kalum. Më shumë. Pse? Po të nevoj për... Jo, jo, po... Me kënua qështë? Qërë njerëzit kanë thirë, vitin e kalum, po unë s'ko marrë data. Pse vëllo s'ke moni me vjetë? S'ko marrë, se me nëjshë që... Po gabim e atë këmë thonë meri datat më silë shohë. E, po, me nëjshë që është absurde dhe me këtë që... Kipote në atë, Ronald Reagan ka qenë prezidenti Amerikës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku se ka qenë aktor në Hollywood. Është normale. Bill Clinton jo saksofonist, ai zot një njef Bill Clinton, e din që saksofonist, e shumë të tjerë muzikanta, vish te na bot kiameti këtu. Te na kiameti po thu bot. Po, këtu vish më kon. Shko më rën dasma se kiamet mos si shko si shkove. Ti shko merri edhe knaçi njerëz tu knu dhe edhe çu çysh, ato parë janë taksa, ato parë janë rroga për punëtor tu që iki, ato parë janë për tjerë. Merri vëllai po, ka pe dasma, o ki mu rëdit, të kum thonë edhe jetë mas me çu dasma. Të kum thonë më. Ka tanu dhe kivas, merre më datat. Do kiti për dasmat, pas pari. Edhe për lapin, mirë, dënë, hëtë o gjithë këtu, e kje më sjemë sezon dasma, kje me një këngë dasma u lapë. A mu për një djallit vogë, lupi me je. Dënë, pali a gjithë këtu, pali a gjithë, pali a gjithë, pali a gjithë. Bravo. U lullë menda që shpetim këtu, se jena ka funi, a jemi gati? A i gati me knu? Sigurt? Urna mikrofonin, a mu me ma kallë këtë sonë të pëndzom që jemi një dasum. A u bo? Shkojmë. Hajde. Porkis. Oy, Luli, oy, on, Luli, mon, oh.
Ivan, bravo vajza. Panderë vajza, panderë. E ke kalmër e? Qa fe vajzin lapa tje? Sa vjetë si vajzit? 8 vjetë. Imaginoni qëfar knatësie me pake djallë kështu të kënu ka që mirë, pa dhe mundësi me në emision 8 vjeqarë. Shemë, ne kërë i në mundu me kënu në përdashme ato të këto farë dashme ditat grave, së në lashim fare. Po dhe të burët, në bëjshin hupqet i të përkolica. Të përkolica, dhe më kur shansës nuk ha. Ik më surre, ik më surre, hele, apë shumë do këtë djallin? Ti i gjezonë shumë të mirë, po njëherë më shaj, pak më vunë ogjit. A ditë pse ka bëllë këto? Urime, a? Pse që ato t'i ki qef me shohë për ditë, a më t'ashtë smunësh, se i rritë. T'i ki qef ma shumë si këj me shohë ato? Po, me po, me në shohëm në kongë, e dindi. E, di, po dhe? Po, më nëjë falja Parisit që i ka kongë. Po. Kjo e ka mundësirë, se... Po i vogër, nuk i prejhet dom. Nuk e marim për t'keshë, se këtu edhe me shohëne, e marim për t'keshë disa pejpërtarëve. Po thua? Ti djali mirë, kur ta bëjsh në i kongë, nëse një qizër në i kongë, aqë këmë ta postur një update vazhdimisht në faqën time. Qe? Qe? Hajde, bravo. Shko, dhe në tje falim dhe shumë, lab, tonë e dim që ti i përkra edhe trit, edhe trejat, edhe njerës se ki kalu vetë në përhjeka. Amo, edhe unë i përkrahi ko gjanë shumë, ti e din që në i përkrahi. A ka më të mungu në herë që ki farë? Solidariteti që kjo farë përkraje, më thotë balë mos jim lëllë, ne të mund kusht dhe të banë kusht ka donë si jim tesh me shpirt. Më në prej shpijës kur dalë. Po. Më ime menu dhe të herë mi thonë që Allah ta fshyri vetën, se qërë njerëzit ka herë nuk shojë, se thojnë njeri shë, jo me sy, po me mendja, a që shdo? Shtë të vërtet, edhe me vesh. Ka herë, edhe me vesh. Me vesh dhe gjënë, po. Po. Po shamëll, rastet të na u bo dinamike jeta. Kalon shpejtimi, shamëll. Se shet. Jo, s'të full. Voli kohëllët e veta, vëllë, kur delë për i shpijës, ta shta ka 20 njerës në ditë. Shtë vërtet. I kohëllët e veta, nuk folë, mullë e menë rënë, me ahek unë falëvë, me ahek lajkin, me sho, me anis me folë, me thonë, shpedimi e shmurë keqë, anë e krej, ka më të ftu për tjeta. Ftu për. A më këta qyrë? Shtë vërtet. Edhe ka rrasë që më thëtë, vada labe që shtu. A më dinë, ha, Allah ta lonë këtë punë këtë ati. Po së mu me lonë, pse? Se është një zënë që nuk ushton me pare. Vëllëjtën që ta jep zoti. A ti kofshin falë. Amin. Që ta jep zoti, nuk ka kostë, dhe këto virane, dhe kjo virane këto, po në 24 orë për këtë vend. Edhe më zonarëshin kur, edhe më zonarëshin kur, edhe më zonarëshin kur. Lëj, unë e Miki jemi dashën, du më të falenderu shumë që sa hërë që na të rrasimin i për neve prezente dhe i gatshëm edhe për publikun edhe për shikusin edhe. Kërë tashë ati e prapa kamerave, po, më herë kur e dhe, tashë, më fa falemderë disa herë, po se duhet, se ti vetë i kom me emisionë, s'kom pas televizion, ju keni pas emision, ku më keni shfaqë si këngëtar, kur s'ka pas e si farë Facebook e Instagramon, e boni kom po këtu. E di, vojnë të dalë të. Ti më ke, po, mënaj, më ke marrë në emision, më ke dhanë epitet, më ke dhanë përkraje. E kem obligim na. Edhe sëtë, normalisht është, e tërsh me unë nësës të përgjigjim. Pik të sezonës të komandë. Ti nuk ka shonë të kur njëtë ti më së përgjigj. Ti, qësht një une, edhe qësht të kime vazhdu... Nisko lidhe, se s'jam fort buri mirë, mësum lidhëshem. Kush, ti mund është me ko për tjertë ma i keqin bot, ama ti jesh oke jami, ti jem e miri. Respekt. Doa të rokiti për Labrinë Tahirin. Ishim në këtë emision të fundit për këtë sezon, deri në vjesht, me këngëtarin që kemi njësë këtë projekt, këtë emision, ka qenë mësafiri parë, dhe është i fundit për këtë sezon televizive, po. Vima pet, po nështë ta nëse thojnë, a u dukë mirë labi, dhe ka qenë imi në emision, dhe të me pas parasysh diçka. Se kanë qenë vajzat e Ferizajt, që më kanë bo për me shkëllqim njërë. Vajzat që janë këtu publik? Po. Do të kiti e vajzat e Ferizajt? Ferizajt shkëllqenë gjithmonë, kresh Shqiptarien. Ushtë të vërtit? Po, Ferizajt, Kosovë e Shqipërisë. Vis me dvetë, diçka për që të Ferizajnë. Qatë kamarien që është kështu ake njoftë? Jo, nuk e kom njoftë, baba kishë pas njoftë. Kërë se ka njoftë ato? Për një me? Kërë se ka njoftë ato? Për një me? Kërë se ka njoftë. Fyz me qarë, po që dojnë e për dazma. Jo, aja të regën, besoj që të regën, nuk e di për qëfar flitet, po për menimin të em, aja dhe mek që ne i qmoj mësafirët. I mikpit me mësafirët. Publikit ashur, ishte me neve Labenot Tahiri, Ferizaj Kosovë, Kosovë e Shqipërisë. Aja thash mirë? Po, mi më thash mësë po ka bënë. Jo, mëre, Ferizaj Kosovë e Shqipërisë. Doa të rokitje, Labi, ishte knasi, thuj marketing, edhe unë e kthejna prapë në Kosovë Show e ti vazhdojnë se ki punë, sigurisht. A që i thamë marketin, du të më dhonë pare, për më dhonë që aty në tjerëve që i presin, minimum. Po, të dhonë.
Ja, dhojnë këta, vëdo. Ta kemi në partner. A, për kajtë dhojnë këta. Okej. I dhojnë, jo, për në shtëpi, banesa. Ti thuj marketing si ovi. Marketing? Ja, kështë të dhojnë heq, thuj pak ma me bindje. Kështë të vindi i mojnë ato që ti kanë dhonë. Ti të dashur kështu. Të dashur shikusit, të kje emisioni. Shikusit. Spektator, a? O, edhe spektator, amo shikusit në shtama mirë. Dashur. Ishim me Elabin e Tahirin. Ishim me Shpetim. Disku. Shpetim, i Tahirin. E Nona? Gjemile. Nona Gjemile, po. Po. Vazhdoj me marketing. Po. Edhe besoj këti burri, që është burri sinqert. Adullat. Respekt. Të falan në shpe. Ndë e shko. E di, preko. Hajde. Marketing! Jemi rikthy prap në emision për t'i falendëruar ata që janë me ne tash e gati 4 vite, disa kanë filluar tash, disa kanë shku, po ata që kanë shku si jemi neve mo, falendëri që në kripnu direkt këtu. Por falendërimi veçantë shkojnë për ata që na shikojnë çdo javë që ne jemi së bashku për publiku jonë që është me miliona. Falendërit nga Loçka Zemrës, Cima Construction, kompania më e madhe në Republikën e Kosovës për ndërtimin e banesave në Prishtinë, Fush Kosov, Suharek, Lipjan dhe në mbar Kosovën, pijen tonë zyrtare gjithashtu nga Suhareka, Golden League dhe Relax, pija shqiptare prodhim vendor me shitura në Erruzullin Toksor, pra një pije që prodhohet te ne dhe është pije shqiptare dhe është pija me shitur shqiptare në botë. Prap në Suharek tek Italterm, kompania gjigande me prodhimit italiane, Ferroli që na sjell nxemje dhe ftohje, pra ata që kanë nevojë për termo dhe hidro, Italterm me një produkt të njohur italian, Ferroli, 10 vite garancion. Green Life tani me ky filtri magjik që e kemi në studio tash disa javë, që na filtron ujë 100% prodhim amerikan, të cilin na sjell Green Life në Tiranë dhe në Prishtinë, përveç filtrave të ndryshëm, pra për shtëpi, banesa e të tjera lokale, ka edhe dysheket për tjetët që janë edhe shërus, mande i ka dhe setin përgatime që gatuan pa ujë, pa avull dhe pa yndyrë, jetoni shëndetshëm me Green Life, bravo! Vendi ku dasmat martohen qindra qifte këtu, quhet Golden Imperial, e që është në Veternik, kompleksi hotelier me i mirë në Prishtinë, me dy sala, një në Lagjën e Mëshirë dhe në Veternik Kyriu, si që përshijet gjigand, dasmat me të mirë në Prishtinë, tani me po behen tek Golden Imperial, ata që kanë ende me vendos që adresa për këtë vit dhe viteve në vazhdim. E ne shkojmë tek BLV, një restaurant ekskluziv në Lagjën e Mëshirës, si dhe hoteli me 5 yje në mes të Fush Kosovës dhe Prishtinës, tani me emrin njohur për mbarë shqiptare, pra BLV Hotel dhe Restaurant, si dhe Arditi Group, që ndërton në Prishtinë dhe në Fush Kosovë, tani me edhim të gjithë se ka banesa të metrazhëve të ndryshme të cilësisë lartë dhe çmimi i voleshëm për ne nga Prishtina në Vushtri, shkojmë tek Ariani Company, i cili prodhon dyer dhe detare nga plastika me material gjerman 10 vite garancion, kompania me gjikon dhe në Republikën tonë që prodhon pra dyer dhe detare nga plastika, si dhe tani me e ka edhe prodhimin e gjamit që në Kosovë e ka vetëm Arioni Company, me sa unë jam i informum. Victoria Palace në rrugën Gjilan Kamenic në Srep, kompleks gjigant hotelier me shumë sala për dasma dhe ahengje dhe ma fjeti si dhe një restorant që përon 24 orë për atë anë pëthonja ka vendus kapakin, pra një vend gjigant që ju mund bani qdo aheng të mund shumë familjar. E shkojmë pak në Ferizaj të Kleoni Palas i posa hapën flak i ri, thujmë në shqiptarët. Në rrugën Ferizaj shtimje fshati Dremjak me dy sala kompleks i ri. I mrekullueshëm, para me ndoni me bo dasmë dhe aty, nusja më konë pak e mirë, se veni e heshën, s'ka lidhe më konë shumë e mirë, pra Leoni Palas kujdeset tash për gjdo aheng të ju i familjarë në Ferizaj, me qenë se kemi edhe publikun nga Ferizaj, duat rokitje shumë, bravo! Ata që e ka ndërtu këtë scenografi të bukur për këtë vit, quhen Visacom nga Lipjani, që përfaqësu se kanë barisolin një material dekorativ për shtëpi, lokale dhe çdo gjë që ka të bëjë me të bukurën quhet Visacom, ja u bën shtëpinë akull. Mobilit e kemi pasur këtë vit nga shpejta dizajn të mrekullueshme, prodhim vendor, pra edhe këto, ndërsa ndriçimin për këtë studio e ka punu Elektro Profesional, një kompani gjigande e rrymës, pra ata që merren me rrymë quhen Profesional Elektro dhe arkitektin tonë mos ta harrojmë, Adriatik Beçë, një arkitekt
jashtoksore kemi qujtë nga qenë nga fillimi, e unë falendroja ta që u shkujdes për dukin time, tasha gati 4 vite, Lamberti pra në Prishtin, e me një përveçëm për robat e moshkujve, tek palati i Rinis, apo tek New Born, e të njëma në Prishtin, aj që u shkujdes për dukin time, tash 6 muaj quhet Art Flok, që i ka 4 pika, pra 4 lokale, 2 në Prishtin, 1 në Ferizaj, në Gjilan, 5 i paska bon, edhe 1 në Prizren, si dhe për vajzën është kujdesur gjithmonë e Agresa B, pra për Savanën, për Duken, si dhe regullimin e ka bo Art Clock, sepse aty ka edhe për meshkuj, edhe për femna që kujdesen për Duken e të dy gjinive. Faleminderit të gjithve, të gjithve, të gjithve, të gjithve, të gjithve. Mësi jemi tash, koha është e verës, na duhet me e përcjell një atmosferë të dasmave. Këtu e kemi argjendën që është bërë gati me ne i këndu disa kom. Ku jemi Raj? Sahar po mbjen emision, ka 10 cm po më rritësh. Ku më një që përgjënë për dasma në për kanadji, oh, ku këtë mita. A po të mërë molli për Rajin? Shumë. Që është jafut pa lidhje shumë. A më tash e rritë pa. Tash e rritë të mënë. I kemi nga frizoj, pra janë, qërem. Mi thonë të fatore, s'po di. Se nuk janë të fatore, janë qikat të reja, qikat të mira, po janë artiste që ju bin defave, një instrument i vjetër, nuk po du me thonë që jo shqiptar, ama na shqiptar të kena përdorë shumë. Me qenë të tash është koha ku shumë qifte në vendin tonë martohen, fejohen, dashurohen, besa se verjas ma shumë dashurohen, e na dojna me përcjel një atmosferë në dasëm. A do më na këtë nuk qysh këtë përshamu me një dasëm ose me një kana gjegjë? Ha? Sigurt? Yes. Publiki dashur, une po dal me po atmosferën po për atmosferë kujdeset Argjenda. A ona kush në shtëpi për ju që më ka me të parë në emision të na? Na i dëq, nona, edhe mirë, bin edhe ato, se ato, edhe e kënën sigurisht. Mos ditë me kënën, ka me këcystu. Shkoj me vajzat nga frizoj, do të giti për ju që këtë orë në Kosovë Show, që janë dëgatshme, të janë dëgatshme me orë në gjdo hangë të i familjar me bo atmosferën që shë bojnë këtu. Shkoj. Oj lulia, oj lulia, plumi bërë, tatanona u dhemorë, vaj, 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 atanona u dhemorë, vaj, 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 u dhemorë, nona më ka thonë, lotë për poqe ja kam lorë, vaj, vaj, Shpesh po malum një
Faleminderit shumë për do drokitje. Na jemi në fund të kësaj sezone televizive, pra kjo është java fund që na kemi transmetim deri në shtator. E kam një faleminderit veçantë për publikun ton që na ka prutë deri këtu me atë nam shikueshmëri edhe nuk na ka kthy kur shpinën. Faleminderit shumë publik. Mbar shqiptar, Kosovë, diaspor e përtej. Faleminderit nga shpirti edhe nga zemra. Falenderoj ata që realizojnë këtë emision, që e mundsojnë këtë emision, që e bojnë çdo javë këtë emision, që unë nuk jam vetë, po është një ekip e madhe që qëndron prapa kamerave. Është një ekip e madhe që realizon këtë emision. Filloj me përmend me emra prej mësuesit tim që më ka mësuar këtë profesion, ashta si ja kthej kur, ashta më kanë imun, ata më kanë marrë qafë që më ka shtikë këtë punë. Valon Malokun që unë e du shumë, dha e din që unë e du shumë, dhe unë kam qendruar besnik. Normalisht edhe Andigona Kotorit, normalisht edhe stafi që realizon këtë emision, e kemi atë energji gjithmonë stoike gjendën që e na e lodhmi kanë herë me ndërprerje, po ajo është vajzë fort që na jep përkraj dhe motiv. I kemi këtu kameramanët tonë që unë filloj pe kuadrit tëmë që vazhdimisht për cilë dhe ka zërë dhe lullët të më për cilë. Ardisa, nuk e kene aktorinën, po edhe ato për përshëndesmi pak me qëtë zë në kush këtu. E kemi këtu valin që e kemi te kopaska shumë në përshdoj mision. E kemi të vajzën tonë që unë e majmen për i kur ka qenë e vogël një një vjetë, ashtë e ka posë Nisa. E kemi atje fitën, dikun që nga banë foto dhe nga Ringoti, që është edhe fotograf edhe kameramani Foma Avent, që Foma Avent nga përkraqë edhe një me gjërimi të nga jashtë studiove. E kemi ati tonistin, Djartin, që në hanë shpirtin nga njëherë, po në e dojmë dhe ja falim nga njëherë. E falendroj stafin tjetër që është shumë ngusht me mu dhe është motori i jem, është motori i shpirtit tem, është motivi, jem që në dalë para kamerau. Normalisht ata janë përkraja dhe kratë të mi dhe nëse fjallë, së po thomë se fjallë të kam të minjat, po ata janë shtytja për mu. E kemi ati artën që është motori shpirtit tem që mi jep shumë bulletë që unë t'jem zdo ja bashkë me juve këtu. E kemi ati Lemin që është shpirti i ekipes, e kemi ati Cimin, Albertin, këngëtarë tonë, Savana edhe Gramosi, që kanë qenë në fund sezonës, po dhe ata që kanë qenë nga fillimi i kësoj sezone, kemi pas Albrimin edhe Gretën edhe shumë të tjerë njerëz, e kemi Amnien që na ndihmon dhe na përkrah që të jemi çdo javë së bashku me ju, këtë stafin tonë, këtë njerëzit tonë, faleminderit që na keni prutë dhe i këtu, mas shumë të shikuesve tonë që janë të përjavshëm dhe na kanë qëndru shumë besnik, dhe këtë media të tjera që na supportojnë emisionin tonë, pra portalet të shkrume, që supportojnë zotë diel këtë emision të përjavshëm. E mos harroj ta bëj tash një reklam të vogël me 27 korrik në stadionin Adem Jashari, na vjen reperi i njohur shqiptar Unikatil, një koncert gigant i promosave jo të Kosovës, po ndoshta evropiane, një koncert që ka më thyr këtë rekord sepse siç kemi ndëgjuar është fundi i karrierës së Unikatilit, e ai na vjen në Mitrovicën tonë të bashkuar në stadionin Adem Jashari, fitoni dhe ekipa e tij bashkë me Kafazin, po emri i njohur për Mitrovicën dhe për shqiptarët, ka organizuar këtë event të madh gigant që tani më kemi në shitje biletat që kushtojnë nga 20 euro e tutje varësisht prej vendit ku do të ulë dhe me pa këtë koncert që ndoshta rrallë herë bjemë na pa, apo është edhe i fundit për reperin e njohur të promosa botnore Unikatil. Shikues të dashur, shihemi në shtator me emisionin e përjavshëm Kosovë Show, me shumë, s'po tham shumë, po ka me pas ndryshime. Na shtallonë s'ka më qenë më, është dikush tjetër me ndamin. Ta shohemi çka mendon stafi jon. Natën e mirë, ju dua më shumë ti në botë. Faleminderit shumë.